Politikani serb Miloš Jovanović tha se pa unitetin e opozitës pas zgjedhjeve të 17 dhjetorit nuk do të ketë ndryshim në regjimin e Partisë Progresive Serbe dhe se opozitës ish bërë pyetja duam apo jo të ndryshojmë regjimin e Aleksandar Vučićit. Unë them se do dhe duhet. A ka ndonjë mënyrë për ta bërë këtë? Është vetëm një, dhe ajo është që gjithë opozita në Serbi të bashkohet. Ka deklaruar Jovanović dhe ka theksuar se nuk ka mundësi për bashkëpunim me SNS-n dhe Vučićin. Për mua Aleksandar Vučić është histori e përfunduar. Ai pranoi planin franco-gjerman për Kosovën dhe kjo është një vije e kuqe që nuk duhej kaluar. Është antikushtetuese dhe antishtetërore, potencoi Jovanović. Ai vlersoi gjithashtu se për ardhmërinë e Serbisë është shumë i rëndësishëm ndryshimi i sistemit politik dhe shfuqizimi i shtetit partiak, sepse në këto rrethana nuk mund të funksionojnë as gjyqësori dhe as mediat. Duke folur për integrimin europian të Serbisë, ai tha se çdo bashkëpunim me Bashkimin Europian është i mirë, bashkëpunim ekonomik dhe tregtar, kulturor dhe akademik, por se çështja e antarësimit në BE nuk shtrohet sepse siç vlersoi ai, bashkimi nuk do të zgjerohet për disa kohë dhe se nga Serbia kërkohet të njohë shkëputjen e Kosovës.